Nga ana tjetër, ministri i Brendshëm Spasovski flet për jo efektivitet, efikasitet të këtij ligji. E keni dëgjuar, besoj, thotë nuk dhet efikas se këta persona që damnistohen pas 2-3 muajve sërish do i kryen të njëjtat vepra penale dhe prap do rikthehen në ato burgje. Po atë rrezikun nuk i ikim ne çdo herë si shoqëri jemi të ekspozuar procesit të recidivizmit, pra rikthimit të kryesve të veprave penale. Edhe sikur të vazhdojnë që ta vuajnë dënimin me burg ata për vepra të lehta që lirohen tërësisht deri dënimet deri në 6 muaj apo tjerëve që u zvoglohet për 30%, do thotë ekziston permanent rreziku i rikthimit të kryesve të veprave penale përsëri në këtë gjendje. Kjo nuk do të ishte asnjë kontribut më shumë, asnjë kontribut më pak. Unë kontributin e vetëm kryesor, elementar e shoh në zbutjen e situatës në entet ndëshkuese përmirësuese dhe zaten propozuesi nuk kem shef këtë qëllim duke e theksuar edhe në vetë ligjin.